Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, nisim edicionin e orës 19 pas pak në lajme do të ndiqni. Vetëm pak ditë pas fazës së parë të lirisë vijnë paralajmërimet e forta për rikthimin në karantinë. Kryeqyteti është më i rrezikuar për të dytën ditë me radhë. Numri të prekurve të rinj nga korona është 18. Ministri Manastërliu thanë se jemi në kufirin e lejimit, pas këtij do të bëjmë hapa pas. Një ditë pas mbledhjes online të Këshillit Bashkiak të Tiranës që vendosi prishjen e ndërtesës së teatrit kombëtar, aktivistët për mbrojtjen e teatrit i janë drejtuar prokurorisë me një padi penale, duke akuzuar bashkinë për falsifikime lidhur me ekspertizën teknike që e konsideron ndërtesën si të rrezikshme. Për të dytën ditë me radhë, Shqipëria dhe vendet të tjera të Mesdheut vazhdojnë të jenë të përfshira nga një erë e fortë dhe smog, pjesë e një stuhie rëre me origjinë nga shkretë të tjera e Saharas në Afrikën Veriore. Kjo ka sjellë rritje temperaturash deri në 10 gradë me një erë as pak normale për stinën. Jo vetëm të distancuar, por si vjet shqiptarët do të bëjmë plarë si në kohën e komunizmit. Kryeministri Rama paralajmëroi mbrëmje në emisionin Opinion se si vjet nuk do të rinovohet asnjë leje për pushtimin e rërës nga shezlonget e privatëve dhe qytetarët do të ulen në rër ku dhe si të duan. Presidenti Trump nuk ka asnjë dyshim që korona është një prodhim kinez, por tashmë kreu i shtëpisë së bardhë duke menduar skenarët se si do ta detyroj Kinën të paguajë faturën globale të humbjeve njerëzore dhe katastrofës ekonomike që shkaktoi pandemia. Si vjet bëhen 70 vjet nga gara e parë me makina që do të shënonte lindjen e Formula 1, por ky përvjetor për kampionatin e famshëm festohet me motor e nxehtë figur. Për shkak të pandemisë, makinat nuk kanë zbritur në pistë, duke bërë që të shtyen deri tani 10 gara. Dhe ju njohim tani me materialet e përgatitura, vetëm pak ditë pas fazës së parë të lirisë vijnë paralajmërimet e forta për rikthimin në karantinë. Kryeqyteti është më i rrezikuar për të dytën ditë me radhë, numri i të prekurve të rinj nga koronavirusi është 18. Ministria e Shëndetësisë Manastërliu tha se jemi në kufirin e lejimit, pas këtij do të bëjmë hapa pas. Pas 3 ditësh me një numër minimal të infektuarish, edhe dita e sotme ashtu si dje ka rezultuar me 18 raste të reja të infektuarish me koronavirus. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, pjesa më e madhe e tyre janë kontakte të rasteve të mëparshme, ndërkohë që vazhdon hetimi epidemiologjik në terren. Në Durrës janë identifikuar 7 raste të reja në fasoneri, kontakte të një rasti pozitiv. Në Berat, i cili ishte pjesë e zonave të gjelbërta, janë edhe 5 raste të reja, në Tiranë 4 raste dhe në Krujë 2 raste. Duke ngritur shqetësimin për rritjen e numrit të infektuarve në ditët e fundit, Ministri Ogerta Manastërliu u kërkoi qytetarëve që të respektojnë rregullat, duke paralajmëruar një kthim pas tek masat kufizuese. Rritja e mëtejshme do na detyronte që të ndërmerrnim hapat të menjëhershëm për të mos lejuar një valë të dytë goditse, më të fortë se e para, që të na hidhte në herë atë që kemi arritur së bashku të gjithë deri më sot. Nëse gjërat vazhdojnë me tendencën përkeqësuesve të ditëve të fundit, do të jemi të detyruar të bëjmë hapa pas, dhe kjo nuk është në interes të askujt prej nesh, por rregullat janë bërë për të zbatuar dhe jo për të anashkaluar. E në këtë rast, rregullat janë në fuqi për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Këtë paralajmërim e bëri dje në emisionin Opinion edhe kryeministri Rama, duke thënë se Tirana mund të kthehet në zonë totalisht të bllokuar. Vënë se të bëhet zonë e gjelbër, mbas një jave, mbas 10 ditësh Tirana të kthehet nga zona e kuqe në zonë e mbyllur fare. Mos u çuditni që të mbyllemi prap të shtunën, e dielën, e të premten e kështu me radhë. Prej fillimit të epidemisë, numri të infektuarve në vend ka shkuar në 900 raste pozitiv, ndërsa aktualisht janë 180 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Krujë, Shkodër, Kamës, Durrës dhe në Berat. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme me 19 qytetarë të shtruar, prej të cilëve 4 janë në terapi intensive. Ndërkohë, kryeministri Rama ka deklaruar se shumë aktivitetet të cilat deri tani janë të mbyllura do të rihapen duke nisur nga dita e hënë. Këtu përfshihen restorantet dhe baret, të cilat do të zhvillojnë aktivitetin e tyre vetëm në ambientet e jashtme, ndërsa lokalet e natës dhe parqet e lodrave do të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura. Të mos merremi me llafe, jo janë hapur të gjithë, jo kudo është hapur, jo të gjithë janë duke bërë jetën normale, vetëm Shqipëria kështu e vetëm Shqipëria ashtu. Ne, faktikisht, nga e hëna,
hiq transportit publik, hiq baret dhe restorantet në mjediset mbyllura, hiq palestra, qendra sportive, teatro, kinema dhe klube nate, apo lokale lodrash për fëmijë të mbyllura, gjithçka tjetër do të jetë hapur. Gjithçka tjetër do të jetë hapur. Që do të thotë që ekspozimi do të jetë shumë i madh, sidomos me baret dhe me restorantet. Edhe Maqedonia e Veriut e ka shtyrë gjendjen e jashtëzakonshme, por vetëm për 2 javë, ndonse qeveria kërkoi shtyrjen me 30 ditë, presidenti Pendarovski vendosi përgjysmimin e kohës. Për kundër kërkesës së qeverisë për 30 ditë të reja të situatës së jashtëzakonshme, presidenti i Maqedonisë së Veriut vazhdoi këtë situatë edhe për 2 javë, siç tha, kryesisht për shkak të efekteve ekonomike nga kriza e shkaktuar nga COVID-19. Këshilli për Siguri Kombëtare gjatë takimit të sotëm me presidentin e Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski vendosën që gjendja e jashtëzakonshme në vend të shtyhet edhe për 14 ditët e ardhshme. Arsyeja për këtë vendim është edhe nevoja për zbatimin e masave socio-ekonomike, për zbutjen e pasojave nga pandemia, që tani më ndihen sepse një numër i madh i kompanive nuk kanë punuar dhe ende nuk po punojnë. Presidenti Pendarovski ka theksuar se zgjatja e situatës së jashtëzakonshme nuk ndërlidhet me zgjedhjet e jashtëzakonshme, duke shtuar se kjo çështje do të shqyrtohet në takimin e javës së ardhshme të liderëve të partive politike. Presidenti Trump nuk ka asnjë dyshim që koronavirusi është një prodhim kinez dhe qeveria e Pekinit e fsheu të vërtetën e daljes së virusit nga laboratori, por tashmë kreu i Shtëpisë së Bardhë është duke menduar skenaret se si do ta detyrojë Kinën të paguajë faturën globale të humbjeve njerëzore dhe katastrofës ekonomike që shkaktoi pandemia. Përplasja mes SBA-ve dhe Kinës sa vjen dhe tensionohet. Faturën e dëmit ekonomik dhe njerëzor tani më presidenti amerikan Donald Trump po ja adreson vetëm qeverisë kineze. Kreu i Shtëpisë së Bardhë ka deklaruar se po analizon qindra mënyra se si t'i jap ndëshkimin e duhur Kinës për atë që i ka shkaktuar botës. Sipas tij, nëse ndaj saj nuk ndërmerret një hetim i plot, atëherë marrëdhëniet midis dy shteteve do të ndërpriten. Në këtë mënyrë, Shtetet e Bashkuara mund t'ju japin amerikanëve të drejtën të hedhin në gjyq Kinën për dëmshpërblime lidhur me pasojat e COVID-19. Nga ana tjetër, SBA-ja do të mund të vendosë edhe sanksione apo ndalim udhëtimesh drejt Kinës, si dhe do ja kufizojë mundësinë bizneseve amerikane që të bashkëpunojnë me kompani kineze. Presidenti amerikan është shprehur që nëse aprovohen kërkesa të tilla, dhe kompanive kineze shumë prej tyre mund të zgjidhen të tregtojnë aksione në bursën e Hong Kongut apo Londrës. Në fillim të kësaj jave, Trump dha urdhër që të tërhiqeshin rreth 4 miliard dollar fonde të investuara në kompani kineze, me argumentin se Kina paraqet rrezik për investime dhe për sigurinë kombëtare. Jo vetëm akuza drejt Kinës, por kreu i SBA-ve ka sulmuar edhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë, si bashkëpunëtore në fshehjen e informacionit për fillimin e epidemisë. Deri më tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës numërojnë rreth 84.000 të vdekur, numri më i lartë i viktimave krahasuar me çdo vend tjetër të botës. Sipas disa parashikimeve, pritet që deri në muajin gusht të vdesin rreth 147.000 persona. Jo vetëm të distancuar, por si vjet, kryeministri Rama ka paralajmëruar se shqiptarët do të marrin rrezë në plazhe si në kohën e komunizmit. Ai paralajmëroi mbrëm në emisionin Opinion se nuk do të rinovohet asnjë leje për pushtimin e rërës nga shezlongët e privatëve dhe qytetarët do të ulen në rër ku dhe si të duan. Në pamje duket plazhi publik i Golemit. Një vit më parë, një rrip i ngushtë, rëre i mjaftueshëm për një çift shazlonësh dhe një çadër deri buzdetit. Një oazë minimali rrethuar nga çadrat dhe shazlonet e privatëve, me vlerë ditore nga 7 deri në 10.000 lekë të vjetra, në varësi të largësisë nga vija e detit. Duket se koronavirusi e ka detyruar si vjet qeverinë shqiptare që të rikthej plazhet në duart e popullit. Do bëjmë plazh siç bënim dikur kur ishin të vegjël ne të dy, që shezllon nuk kishim dhe akomodoheshim me ato mjetet rrethanore dhe me thënë drejtën nuk ishte se ishte keq fare. Kështu që nga kjo pikpamje, plazhet do të jenë masivisht publike, nuk do ketë më njerëz që dalin me hunj e me dhëmb të prishur atyre që duan që shkojnë nga Tirana, vajzave dhe djemve apo familjeve t'i thon paguaj 10 euro këtu që të futesh këtej, paguaj 20 euro që të dalësh andej, më jep 5 euro këtu që të ulesh këtu, 7 euro peshqiri, 2 euro jastëku. Plazhet do t'i kenë shqiptarët.
Se sa do t'jenë plazhet shqiptare ashtu si edhe në shtetet e tjera bregdetare falas, përpushuesit si në kohën e komunizmit mbetet për të parë. Kryeministri Rama u shpreh skeptik për të pritur si vjet në për këto plazhe turist nga Ukraina, Polonia apo Hungaria, shtete të cilat po i bëjnë presion Shqipërisë duke parë sukseset në luftën kundër koronavirusit. Shqipëria është vend që ka situatën më të mirë nga të tjerët, por pyetja është a duhet as duhet. Dhe nga ana tjetër janë shqiptarët që nuk do të lejohen të shkojnë as sekundi. Franca ka akorduar një fond prej 18 miliard eurosh për të ndihmuar sektorin e turizmit. Sipas kryeministrit francez, ky sektor do të marrë një kompensim prej 70% të vlerës në mënyrë që bizneset të mos pësojnë humbje të mëdha. Turizmi këtë vit me shumë gjasa ka për të përjetuar periudhën më të errët të tij për shkak të prahapjes së pandemisë Covid-19. Pjesa më e madhe e vendeve ka nisur të planifikojnë se si do të lëvrohet turizmi, por gjithnjë duke bërë një hapje graduale për të frenuar kështu përhapjen e mëtejshme të virusit. Për këtë arsye, Franca ka akorduar 18 miliard euro në ndihmë të këtij sektori, që është goditur më rënd nga pandemia. Kryeministri i vendit Eduard Philippe është shprehur se situata në të cilën po përballet turizmi është ndoshta një nga sfidat më të vështira të vendit. Me mbylljen gati 95% të hoteleve, synimi kryesor i qeverisë është që të arrijë këmbi këtë sektor të rëndësishëm, duke shpëtuar më shumë vende pune. Kryesorja është që të rigjallërohen edhe bizneset që janë motor të fuqishëm të ekonomisë. Izolimi për më shumë se 2 muaj solli një mbyllje totale të rivierës franceze, atraksioneve turistike po ashtu të hoteleve, restoranteve e të tjerë. Në bazë të planit të qeverisë, të gjitha kompanitë që janë dëmtuar më rënd nga fala e pandemisë Covid-19 do të kompensohen me gati 70% dhe kjo masë do të zgjasë deri në fund të shtatorit. Po ashtu, qeveria ka hartuar edhe një plan tjetër investimi, prej gati 1.3 miliard eurosh për të injektuar para në mënyrë direkte te bizneset nga bankat shtetërore. Nisma për turizmin parashikon gjithashtu përfitime të grandeve prej gati 10.000 eurosh deri në fund të vitit, për bizneset që kanë më shumë se 20 punonjës dhe të ardhura vjetore prej gati 2 milion eurosh. Një javë më parë, presidenti i vendit Emmanuel Macron zgjati periudhën e emergjencës deri në datën 10 korrik. Aktualisht Franca ndodhet në vend të 6, teksa numëron 179.000 të prekur dhe 27.000 vdekje. Shumë vende tashmë po shikojnë mundësim për të hapur kufijtë e tyre për të pritur turist. Shtetet baltike kanë vendosur që të fillojnë sezonin turistik duke menaxhuar situatën që në pikat hyrëse. Edhe Gjermania tashmë po shiton mundësinë që të hapë kufijtë toksor me vendet fqinje. Vendet baltike kanë ndërmarrë vendimin më të rëndësishëm, atë të hapjes së kufijve pas më shumë se 2 muajsh izolim. Estonia, Lituania dhe Letonia kanë hapur pikat kufitare toksore mes tyre, nga ku mund të udhëtojnë vetëm individët që nuk janë të infektuar. Matja e temperaturës do të bëhet për të gjithë ata që duan të kalojnë nga njëri vend në tjetrin. Nëse persona dalin mbartës të virusit, ata rikthehen menjëherë në vendin e tyre dhe duhet të vendosen në izolim për 14 ditë. Gjithashtu, edhe të gjithë personat që vijnë nga jashtë si turist në këto 3 vende do të duhet të vendosen në karantinë për rreth 2 javë për sigurinë e të tjerëve. Kryeministri i Lituanisë ka qenë edhe nismëtari i këtij vendimi të rëndësishëm së bashku me kreun e Estonisë dhe Letonisë dhe është shprehur se kjo gjë është bërë për të rimëkëmbur biznesin dhe turizmin. Vendet baltike kanë regjistruar një numër shumë të vogël vdekjesh për gati 150 secila dhe numër po ashtu të vogël rastesh me të prekur. Të njëjtën mënyrë po e shërton edhe Gjermania me fqinjet e saj. Sipas vendimeve të fundit që ka ndërmarrë Komisioni Evropian, vendet anëtare mund të hapin kufijtë e brendshme me marrëveshje, ndërsa kufijtë e jashtëm për shtetasit nga vendet jo anëtare si Shqipëria pritet të hapen jo më herë se 15 qershori. Për të dytën ditë me radhë, Shqipëria dhe vendet të tjera të Mesdheut vazhdojnë të jenë të përfshira nga një erë fort dhe smog, pjesë e një stuhie rëre me origjinë nga shkretëtira e Saharas në Afrikën e Veriut. Kjo ka sjellë rritje temperaturash deri në 10 gradë Celsius menjëherë as pak normale për muajin. Shqipëria do të vazhdojë deri të martën të jetë në këtë re smogu dhe zagushie të rëndë, që ka sjellë edhe temperaturë të pazakontë për stinën. Kjo ka sjellë probleme të mëdha shëndetësore, sidomos për personat që vuajnë nga sëmundjet e frymëmarrjes.
Kemi këto temperaturat e larta, ajrin me shumë plur dhe erën e fortë e cila ka qenë mbrëm gjatë natës, por edhe sot gjatë paradites duhet thënë. Do vijojë të mbretet prezente, por që intensiteti i erës duke filluar nga mesdita dhe në vim do të vijë duke rënë. Fundjava do të vijojë të mbetet e nxehtë, pasi në zonat malore mesdita do të shënojë deri në 29 apo 30 gradë Celsius, ndërsa në zonat bregdetare dhe ultësirën perëndimore kryesisht vlerat e mesditës do të jenë deri në 36 gradë Celsius. Era e fuqishme e ditës së djeshme ka lënë pas këtë pamje. Pemë të dëmtuara, makina të ndotura. Pamjet e marra nga mali i Dajti tregojnë se për shkak të pluhurit është e pamundur të shikosh Tiranën nga lart. Sipas parashikimeve të motit, të mërkurën e javës që vjen, nis ulja e temperaturës dhe fillojnë rreshtit e shiut që mund të pastrojnë ajrin. Duke filluar nga data 20 deri në datën 25 do të kemi freskim të motit duke na rikthyer në vlerat tipike të muajit maj, në vlerat 25-26 gradë Celsius në zonën e ultësirës perëndimore, do të kemi dhe prezencë të rreshjeve. Kjo do sjellë dhe rënien e temperaturave. Sipas meteorologes Bani, këto fenomene të erës dhe pluhurit janë tipike për verën dhe jo për pranverën. Do të kemi qarkullim të masave ajrore nga veriu i Afrikës, disa qarkullime gjatë verës. Parashikoj që muaji më i nxehtë jetë muaji gusht, ku do të kemi dhe disa ditë me temperaturat larta 40 apo dhe mbi 40 gradë Celsius. Parashikohet një verë nxehtë dhe me pak rreshje. Një ditë pas mbledhjes online të Këshillit Bashkiak të Tiranës që vendosi prishjen e ndërtesës së teatrit kombëtar, aktivistët për mbrojtjen e teatrit janë drejtuar prokurorisë me një padi penale duke akuzuar bashkim për falsifikime lidhur me ekspertizën teknike që e konsideron ndërtesën si të rrezikshme. Aktivistë për mbrojtjen e teatrit e kanë zhvendosur aksionin tek prokuroria e Tiranës ku paditën për ndjekje penale bashkinë për falsifikim. Ajo që neve i padisim është pikërisht kod neni 248 për shpërdorim detyre sipas kodit penal. Ndaj kujt? Ndaj 3 inxhinierëve të Institutit të Ndërtimit. Janë të kallëzuar nga Lanca mbrojtjen e teatrit për shpërdorim detyre në firmosjen e këtij akti të ri, duke qenë se është parë dhe neve i bëjmë thirrje prokurorisë me këtë rast dhe sigurisht që e kemi brenda kallëzimit që ta hetojnë në tërësi dosjen e teatrit kombëtar, pasi këtu Instituti i Ndërtimit ka qenë ai nismëtari i gjithë kësaj që më pas doli një aferë e madhe korruptive, jo vetëm në shkatrimin e objektit, në dhunimin dhe grabitin e pronës publike. Ata janë mbështetur në një raport, në një relacion të vitit 2018. Dhe relacioni i 2018-ës është i paplot. Ajo që përcakton se në çfarë shkalle është degraduar objekti dhe a është i qëndrueshëm, janë analizat laboratorike, është sistemi konstruktiv me të cilin është ndërtuar objekti dhe jo rifinitura. Ndërsa për aktin për sistemin konstruktiv nuk e marrin parasysh hiç dhe nuk thonë asnjë fjalë. Shkruajnë aty që ky objekt nuk ka sistem konstruktiv. Ai objekt është nga themele betoni, ne kemi marrë dokumentat nga arkiva e shtetit. Këtë raport e kemi denoncuar që në 2018, por nuk e kemi çuar. Padia vjen një ditë pasi Këshilli Bashkiak i Kryeqytetit ka miratuar shëmbjen e ndërtesës së teatrit kombëtar në një mbledhje online. Situata po lëviz shumë shpejt, pasi vendimi i Këshillit vjen vetëm pak ditë pasi qeveria vendosi kalimin e pronësisë së godinës nga Ministria e Kulturës tek Bashkia e Tiranës. Pasi u hoq dorë nga dhënia me koncesione trulli të kësaj ndërtese, kryetari i bashkisë Erion Veliaj deklaroi se teatri i ri do të ndërtohet me buxhetin e vet bashkisë. Presidenti Meta ka anësisuar se të pabesueshën lajmin që Këshilli Bashkiak i Tiranës ka marrë vendimin në fshehtësi për të prishur ndërtesën e teatrit kombëtar, vendimi i fundit ndërmarr nga bashkia. Sipas Metës, nuk është gjë tjetër veçse një veprimtari e strukturuar kriminale. Presidenti e nisi ditën e punës duke shpërndarë në Facebookun e tij një artikull të një portali ku dokumentoi me firmën e kreut të Këshillit Bashkiak të Kryeqytetit Toni Gogu se vendimi për shëmbjen e teatrit kombëtar ishte miratuar në fshehtësi me 60 vota pro nga 62 këshilltarët. Nuk mund ta besoj që edhe kjo ka ndodhur, shkruan Meta në Facebook, ndërsa më pas nga myftinia e Kavajës këtë e konsideroi veprimtari të strukturuar kriminale. Nuk kemi bëjmë thjesht me përgjegjësi penale të personave që do të përfshiheshin në prishjen apo në shkatrimin e teatrit kombëtar, por faktet e fundit të bëra publike 24 orë flasin në mënyrë tepër të qartë
për një veprimtari të misht strukturuar kriminale e cila do t'ishte e pa amnistueshme në çdo kohë. Meta ka cituar edhe deklaratën e komisioneres për kulturën Maria Gabriel dhe sipas tij shembja e teatrit do t'ishte një marrëzi që do t'i vinte kazmën përpjekjeve për të ecur drejt hapjes së negociatave, si dhe do të përbënte një provokim mjaft serioz për paqen sociale në Shqipëri. Ambasada britanike në Tiranë ka reaguar për çështjen e teatrit kombëtar. Në një deklaratë ambasada bën të ditur se mbështesin thirrjen e komisioneres së BE-s Maria Gabriel për dialog. Selia e diplomacisë britanike thekson se dialogu nuk është kurrë i pavlerë. Mbështesim thirrjen e komisioneres së BE-s Maria Gabriel për dialog dhe për të gjitha palët e përfshira që të hapin kohën dhe hapësirën që të mund të realizohet në mënyrë kuptim plot. Dialogu nuk është kurrë i pavlerë, veçanërisht në këto kohë të trazuara, shkruhet në deklaratën e ambasadës së Mbretërisë së Bashkuar. Në lidhje me teatrin ka reaguar edhe Europa Nostra, e cila kundërshton prishjen e teatrit. Sipas kësaj organizate, Teatri Kombëtar në Tiranë është një objekt me vlerë për kulturën europiane dhe mbrohej nga ligjet ndërkombëtare. Duket se nuk do t'jetë i lehtë bashkëpunimi i krye negociatorit të caktuar nga kryeministri Rama Zef Mazi me shefin e diplomacisë dhe jo vetëm. Ministri i jashtëm në detyrë, Gen Canka, ju referua diplomatit Mazi sot thjesht si zotriu për shkak të qëndrimeve të tij kundër emërimit të Cakajt në krye të diplomacisë shqiptare. Kryeministri Edi Rama e promovoi plot entuziazëm, por Zef Mazi ka marrë sot goditjen e parë nga brenda mazhorancës socialiste për postin e ri si krye negociator me Bashkimin Evropian. Gjatë mbledhjes së Komisionit të Integrimit, Fate Velaj i shprehu ministrit Gen Cakaj skepticizmin e tij për Mazin. Duhet ta komplimentoj ministrin se nga darka që na dha tek Padami në fund në fillim të vitit, në fund vitit i paska hequr një disa kilogram. Gëzohem shumë që Zef Mazi që ka shëruar plotësisht mbas asaj që i ndodhi para pak kohësh një aksident për drejtimin e hapjes negociatave, ku në njohuritë e mia Zef Mazi nuk i ka ato njohuri siç mund t'i ketë vetë ministri apo dikush tjetër prej nesh që jemi këtu, ose dikush tjetër që është jashtë, nuk ka qenë në tapetet ose në përsallonet diplomatike të shteteve të ndryshme. Cakaj, emërimin e të cilit si ministër i jashtëm Zef Mazi e konsideronte si turp të Ramës, as nuk ja përmendi emrin, por u mjaftua vetëm me etiketimin e tij si zotriu. Sa i përket emërimit të zotriut në fjalë, duhet ne mund të kemi mendime të ndryshme sa i përket ekspertizës së tij. Ne konsiderojmë që ai është personi i duhur për ta drejtuar këtë proces, zënë gjithë përvojën e ekspertizën e mjaftueshme për të udhëhequr këtë proces dhe prandaj unë nuk kam një interpretim kaq thjeshtëzues të aftësive të tij profesionale. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha sot ka vjuar takimet e tij, por jo me biznesin që ka mbetur i dëmtuar nga kriza e virusit, por me banorët e Sukthit. Kjo zonë është më e dëmtuar nga tërmeti dhe sipas Bashës, banorët janë lënë në harres. Sukthi është një nga zonat e goditura nga tërmeti 26 nëntorit. Banorët e kësaj bashkie po vuajnë ende pasojat e lëkundjeve të fuqishme. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha pa nga afër gjendjen e qytetarëve, të cilët qëndrojnë ende në shtëpitë e dëmtuara, duke rrezikuar kështu jetën e tyre. Kanë pesë rritë krejtë mundet, ma për rasit krejtë. Po s'lehot me nejtë, a? Të johot mu, të kam pa banush, dhe të thone këtë banushme. Ju vazhdoni me gjithat kushte si që pashër në fundit, a? Ashtu jemi. Këta banor po vuajnë gjithashtu edhe pandeminë ekonomike të shkaktuar nga Covid-19. Jam në ekstrem jam. E di unë se si po rrinë në shpi. Gjithë hancë e gjithë stres jam. Pa buk, pa pension, pa indin, asi gjë. Keni marrë në mshtetje financiare? Ka marrë, asi shishe ujë. Asi shishe ujë. As tani gjatë pandemisë, asi gjë fare. Nuk kanë pyta e gjallë. Ka ra poplin në zero. Kur sa në zero ka ra popli. Nuk kemi me smarin bukë, nuk kemi me smarin 1 kilo domate, 1 kilo spete. Sipas Partisë Demokratike, qeveria i ka lënë në harres këta qytetarë. Deklarata e Albin Kurtit se do të jetë kryeministër deri në zgjedhjet e ardhshme duket se nuk i ka pëlqyer presidentit Hashim Thaçi. Në një konferencë për media, ai e ka ironizuar kreun e qeverisë ndërsa kërkoi nga gjykata kushtetuese që të punojë duke mos u ndikuar nga presionet.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thumbuar kryeministrin në detyrë Albin Kurti, i cili në mbledhjen e fundit të qeverisë tha se do të jetë kryeministër edhe në të ardhmen. Thaçi ka thënë se gjykata kushtetuese duhet të punojë pa presion, pasi siç u shpreh ai, askush nuk mund ta izolojë shtetin. Askush nuk ka të drejtë të pretendoj të mbajtë e uzurpuar asnjë zyre të institucioneve të vendit. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që të mos ketë presione, të mos ketë paragjykime, të mos ketë kërcënime e në asnjë rrethon në këtë kohë të pandemisë as demonstrime. Në një konferencë për media, tha që ka kërkuar përgjegjësi nga qeveria në detyrë për, siç tha ai, sulmin e mundshëm ndaj kreut të AKR-s Bexhet Pacolli kur kthehej nga Zvicra në Kosovë. Unë mendoj se grupi Kurtit, Sfesës dhe Vitis duhet të sqarojë çështjen e rrezikut të jetës për zotin Pacolli që i ka nosej gjatë fluturimit e tij për në Prishtinë dhe pse ka devijuar zoti Pacolli në drejtim të Tiranës. Ai gjithashtu ka kërkuar nga Kurti, ministri në detyrë i shëndetësisë Arben Vitia dhe ushtruesi i detyrës i ministrit të punëve të brendshme Xhelal Speçla përgjegjësi për, siç tha ai, shtytje në vetvrasje javë më parë të riut nga Gjilani, i cili ndodhej në karantinë në qendrën e studentëve. Ndërkohë lëvizja vetëvendosje ka paralajmëruar pa di për akuzat e Thaçit ndaj grupit të Kurtit. Nëpërmjet një komunikate për media, vetëvendosje thot se Thaçi tha një mori të pavërtetash duke nxitur përçarje. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Pas një mori lajmesh për çiftin Megan dhe Harry për largimin nga obori mbretëror, vjen një version më i saktë që do të botohet në një libër kushtuar dukës dhe dukeshës së Sussex. Largimi i Megan dhe Harryt nga obori mbretëror dhe jeta private që ata zgjodhen të bëjnë e kanë bërë çiftin që të jenë sërish në qendër të vëmendjes. Këtë herë jeta e tyre do të vijë dokumentuar në një libër biografik, ku do të shkruhet çdo gjë rreth çiftit të famshëm tashmë. Shpeshherë ata janë portretizuar në mënyrë të pasaktme, por reporteri mbretëror Omid Scobie do të japë për publikun versionin e vërtetë të Megan dhe Harryt. Sipas Omid, qëllimi i këtij libri është të tregojë atë çka ka ndodhur në të vërtetë në oborrin mbretëror. Të dy ata u kthyen në çiftin më të përfolur për rreth 2 vjet më radh. Kujtojmë se martesa mes të dyve mori një vëmendje shumë të madhe pasi për herë të parë në pallat hyri një vajzë amerikane me ngjyrë, që nuk kishte ndodhur kurrë në të gjithë historinë e Anglisë. Më pas kjo gjë nuk mori pëlqimin e mbretëreshës Elizabeth, e cila shumë herë së bashku me Meghan kanë qenë në faqet e para të mediave roz për shkak të kritikave që ajo e bënte ish dukeshës, për sjelljen jo të hijshme jo vetëm në evente, por edhe ndaj stafit. Jo vetëm kaq, por mediat shumë herë kanë supozuar se Meghan ka ndikuar edhe në marrëdhënien mes Harry dhe William, që para se ata të largoheshin nga mbretëria ishin shumë të ftohtë me njëri tjetrin. Ish duka dhe më herët ka deklaruar se arsyeja kryesore e largimit nga mbretëria për post privatësisë ka qenë edhe fakti se nëna e tij, princesh Diana, humbi jetën në të njëjtën mënyrë për shkak se mediat publikonin lajme të rreme në lidhje me të. Reporteri i Pallatit Mbretëror shprehur se libri do të titullohet Të gjesh lirinë, Meghan dhe Harry dhe historia e një familje moderne mbretërore, që do t'ju mundësoj të gjithëve të njohin vërtet çiftin që bëri kaq shumë bujë në media këto kohë. Libri pritet të publikohet në datën 11 gusht të këtij viti. Një vajzë e re në mungesë të shkëmbimeve të lartë për shkak të izolimit, po i shfrytëzon mobiljet e shtëpisë së saj për të ushtruar pasionin. Shpërthimi i koronavirusit e ka privuar për të ngjitur majat më të larta, po jo nga pasioni për alpinizmin. Brooke Rabotoi është 19 vjeçare dhe në çdo moment gjen kohë për të treguar nga talenti i saj. Këtë po e bën edhe në kushtet e shtëpisë, ku ka sajuar një kalvar të gjatë për të arritur tek destinacioni final, marrja ushqimit në frigorifer. Pasioni për alpinizmin është injektuar nga prindrit e saj, që në të shkuarën kanë shkruar historinë e këtij sporti, duke u shpallur kampion bote në flamurin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë, ne takofshim në edicionin e radhës.